me fjalë të ëmbla, me zemër të bardh. Mos haro kur nënën tënde, ajo të rriti me lot e me hale, me ato duar të lodhura të mbajti. Kur ishi vogël, pa ditur asgjë, dashuria e saj nuk shuhet kur, është bekim që zgjat për jetë. Mos i lër gjërat pezull në jetë, aty futet zilja dhe urrejtja let. Kur mërzia ndizet si zjarr, ëndrat rrëzohen brenda një qasti. Vlerë so atë që ke në krah, nënën e fëmijëve të tu me mall, dhe nënën tënde bëje të qesh, se bekimi i saj të ndjek në jetë. Baj për krahu fort të dyja, me dashuri pa bërndarje, njëra mbretëresh e shtëpis, tjetra mbretëresh e zemrës sime. Me të njëjtën zemër, gruaja ndërton vatrën me dashuri, nëna është rënja e çdo lumturie. Kur ka respekt e mirë kuptim, shtëpia mbushet me dritë e bekim. Fëmijët rriten me buzëqeshje, aty ku mbretëron dashuria. Mos lejo fjalët të bëhen mure, mos lejo krenarin të prishurat. Një përqafim shëron më shumë se 1000 fjalë të thëna me zemërim. Vlerë so atë që ke në krah, nënën e fëmijëve të tu me mall, dhe nënën tënde bëje të qesh, se ajo të vaj jetën me dashuri. Mbaj për krahu fort të dyja, me respekt e me përurësi, njëra është mbretëresha e jetës sate, tjetra është bekimi që të solli në këtë botë.